sa do ku do kem njohuri sa i përket përfaqësuesës italiane se mënyrën apo lojnat e tyre i njohim sa do ku do edhe ata lojtarë. Kem disa informata sa i përket edhe i falemderoj këtë rast edhe Skënder Saitit, me të cilin me të vërtetë kemi një bashkëpunim të atashëm, i cili na i zgjedh dhe na i përmbledh disa informata që janë të për ne jashtëzakonisht të nevojshme edhe me siguri se jo të vërteta dhe të sakta. Shpresojmë se do të paraqitet dhe të përballemi me ta në një mënyrë të dalë edhe atë rezultati sigurisht s'kishte më mungu.